Jeme, kjo mama jeme këto e ka çik, mu s'më ka kurgjo. Vërtet, a, ja paska fituar zemrën Viola. Kemi një foto, më duket, ë? Është një foto? Ajo, po, ajo ndodh shumë shpesh, po? Unë kur Diola për shembull mos me qenë në shtëpi edhe unë me dalë mramje, më thotë, "Qyre, me të në kry, ku je tu shku, kur a vonohesh, kur ke m'u kthy?" Thash ty, ajo më në tash, djali jot, tash, a kjo, tash që po më rrumë. Kështu që ja, këto shumë janë të lidhura njëra me tjetrën dhe kjo kujdeset edhe për maman vazhdimisht edhe kanë një marrëdhënie me të vërtetë të veçantë. Edhe edhe po unë prap, siç thash edhe në fillim, edhe Diola me krejt familjen time, do me thonë edhe me vllaznit e mi, edhe me krejt ka raporte shumë të mira, njërin prej vllaznive e kena edhe në këtë biznesin e përbashkët na ndihmon, qashtu që vazhdimisht jena të gjithë të lidhur, aty nuk kena ndonjë nuk e kam asnjë njerin rreth temin që nuk e ka pranu Diolën aty. Edhe shokët e mi, edhe shoqënia mi, edhe gratë e tyre, kështu që krejt e qysh u bo një rreth shumë i mirë.